Indeksi krahasues i vendit i Shqipërisë është kujtun Greqia, Italia, Franca, Zvica. Indeksi krahasues i familjes sime, duke përfshirë aty brenda edhe shumë komponente të tjerë, janë si të ngjashmit e mi me cilët unë banoj. Mos është vetë familja si ka qenë përpara dhe si është sot? A bravo. Këtu shikon një stagnacion. Vlerësimi mirë, pavarësisht se sepse do ta shikojmë këtë mospërputhje në të gjithë slajdet e tjera, do gjejmë pikërisht këtë mospërputhje. Pra kur i pyet për veten e tyre, si e me familjen, themi e mirë. Më kuptoj, janë, do të thonë është disi mirë, çka do të thotë që disi mirë dhe as mirë as keq është, le të themi, ça bëre mirë si je nga shtëpia, mirë, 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 juve mirë, ne kemi këtë. Me të heq qafe. Ne me abra. Kjo është, ndërsa për të parë një perceptim real se si ai percepton është kur e pyet për veten. Pra që është larg përgjegjësisë së tij, sepse po e pyetë për përgjegjësinë e tij, do thotë ti ke dështuar vllasë. Po ka pritshmëri. Dhe është më racional dhe i vendos të gjitha ato komponente të cilat e beso se duhet i vlerësoj. Duke futu edhe rastet kur ka partizanship politik, më kupton? Jo, unë jam po don them që vendi shkon keq. Por në pjesën më të madhe, vlerësimi që bëhet për vendin është dhe më material, më i prekshëm, sepse ka një mas krahasimor shumë të qartë në Italin. Si jemi në krahasim, ai më keq. Apo shkojmë drejt Italisë apo po na largohet Italia, ne mund besoj se po na largohet thotë ai. Italia. Dhe kështu lexohet ajo pjesa që vendi po shkon më keq. Pra, nëse duam të lexojmë atë, është Italia po na largohet ne. Në dhjetor besonim se ne po i afroheshim Italisë, tani kemi besojmë se Italia po na largohet ne. Vendi si vend. Dhe këto të dyja tregojnë, domethënë nëse do duhet të vlerësoja, dhe unë prandaj i marr gjithmonë masën e vlerësimit dhe marr kur e pyet për diçka që nuk është përgjegjësi e tij. Vlerësimi është për diçka që ti nuk ke konflikt interesi. Po ndikim të drejtë për drejtë në këto 6 muaj apo në muajt e fundit, ke një ngjarje event, lëvizje, ndryshim që pikërisht pra do të thash janë ishte vendosja e taksave. A vendosja e taksave. Vendosja e taksave goditi pikërisht po shikosh pjesën më të madhe të përgjigjeve negative ose më saktë ka bërë diferencën e taksave ka ndikuar. A bravo 35-44 të cilat të dyja bashkë e qartë. I bëjnë pjesë te kjo pjesë. Pra janë ne kemi rreth 100.000 subjekte që u prekën nga paketa fiskale, pra të vetëpunësuar dhe profesionistë lirë. Ajo grupmosha aty, le të themi. 100.000 subjekte janë 100.000 familje, kështu që unë besoj se e kemi gjetë në sondazh. Besoj unë janë mjaftuar për të gjetë sondazh. Është gjetur sondazh. Sonja, përveç këtyre lëvizjeve apo reformave ekonomike që kanë të bëjnë me taksat dhe që edhe Jurida apo edhe Pano thon, ato mund të kenë ndikuar tek muajt e fundit. Zhvillime politike, ajo që ta lutim, mendon që kanë ndikuar? Ne themi dalje korrupsionit, aferat korruptive. Përveç pjesës së politike që kam vepruar atë një shpjegim sipas mendimit tim, te slajdi 4 dhe tek slajdi 7, tek ty grafiqet që kemi, dua ta lidh me pjesën e familjes dhe pjesën në përgjithësi. Në të dyja rastet po ta shikosh, tek slajdi 4, si mendoni se po shkon situata në përgjithësi në vendin tonë? 40.1% mendojnë që është shumë keq. Dhe kur i pyet në slajdin 7, në slajdin 4, ja. Ky është 4. Po. Kur i pyet si po shkon situata në përgjithësi në vendin tonë, 40.1% mendojnë që është shumë keq. Dhe kur i pyet në slajdin 7, si e vlerësoni situatën ekonomike të familjes tuaj, mendojnë që shumë keq 29.4% dhe shumë mirë 40.7%. Përveç faktit të mungesës sinqeritetit, unë këtu në emisionin tuaj kam qenë dhe një vit më parë, kemi diskutuar pse shqiptarët nuk e lënë Chelsea-n dikujt tjetër të shtëpisë tyre. Ha, të besimi, po. Mirë besimi. Ne strëgojmë rrogën. Do që është popull i pasinqert, mendoj që ka një faktor tjetër që mund të jetë paraja informale ose rrugët e tërthorta që gjejnë shqiptarët në familjet e tyre për të mbijetuar. E kuptoj. Ndërsa një faktor tjetër që jo gjithmonë thuhen kollaj. Dhe një faktor tjetër që mendoj unë që ka qenë shumë ndikues gjatë 6 muajve të fundit, ka qenë në përgjithësi tërheqja e të gjitha partive politike nga skena e diskutimit drejt për drejt për çështjet ekonomike të vendit. Jo vetëm qeveria dhe partia që është në pushtet që udhëheq pjesën politike ekzekutive sepse kanë dorë taksat, buxhetin e tjerë e tjerë, opozita ka qenë një katastrofë në raport me përballjen me problemet reale që kanë qytetarët, edhe për faktin se në 6 muajt e fundit situata në opozitë ka qenë për shkak të ka pas probleme të tjera që nuk e ka lejuar të orientohet aty ku duhet. E kuptoj. Ndalimi i zotit Berisha, mënyra se si opozita është qasur në mbietesa politike, po. Mbietesa politike e tyre ka qenë një faktor ndikues. Dhe e fundit është pjesa e turizmit, nga një bum i madh turistik i vitit të kaluar, sigurisht ka kaluar dimri në mes, me problemet e veta, kanë qenë problemet të globale që pak a shumë Shqipërinë e ndikojnë, mbas ajo drejt për drejt poshtë, ai ndikimi i pesimizmit të ngjarjeve të forta ndërkombëtare.